të ditëve të fundit faktojnë dhe njëherë përfundimisht se ky është shteti i mafjes, qeveria është mafja e shtetit. Jam këtu për të denoncuar dhe njëherë errësirën me cilën qeveria përpiqet të mbulojë vdekjen e të ndjerit Enver Sheshi, arrestuar për aferën e incineratorve. Me njerë pas komunikate zyrtare e cila ngjallte më shumë dyshime se sqarime, një breshri mesazhes nga qytetar vërshuan të cilët shprehnin dyshime dhe bindje se i ndjeri Enver Sheshi është viktimë e mafjes së djegësve, është viktimë e mafjes qeveritare të djegësve. Këto të dhana, këto informata shtonin se Enver Sheshi i arrestuar për një skem të devimit parave të djegësve, kishte vendosur të fliste. Dhe pas kësaj, delati mafioz i kësaj afere të të mërshme në cila ka e cila ka për kokë direkt Edi Ramën, gjeti mënyrën si pas këtyre burimeve të aqoj në botën tjetër dishmitarin e rrezikshëm. Zonja dhe zotëri, afera e djegësve është afera më flagrante e cila dëshmon se Edi Rama dhe ministrat e tij funksionuan tërësisht si një organizatë kriminale. Kreu i ekzekutivit shqiptar, firmosi kontratën me një kompani në kundërshtim flagrant me ligjet e vendit, në kundërshtim me vendimin dhe shkresën e entit kombëtar të specializuar të prokurimeve për agjencisë kombëtare të prokurimeve publike, e cila i shkruan të këshillit ministrave se metoda e aplikuar për këtë kontratë nuk ekziston në ligjet e vendit. Agjencia e Prokurimeve Publike e bëri këtë dy herë me radhë. Por Edi Rama, duket se duke e patur ndërmarrjet vetën, ndërmarrjen e djegësve, pavarësisht nga ky vendim që s'mund të parakaloj kur, s'mund të tejkaloj kur, përveç se me ndryshimin e ligjit në parlament, Edi Rama firmosi.
një kontrat kryekput në interes të interesave, në interes të vetin dhe të klanit të aferes të djegzve. Po ka që implikuar në këtë afer është një lagaci, është Arben Ahmetaj, pa firmën e të cilit, ose pa bashkëfirmën e të cilit me Edi Ramën, asnjë qindar nuk mund të merrej nga fondi rezervi i Këshillit Ministrave për të paguar kompaninë e tyre të djegësave. I zhytur gjerë në vesh është Erjon Veliaj, i cili zgjodhi që me djegësin e Tiranës të shtroj fushën e sharës në një mjerë floriri për vete dhe Edi Ramën, zgjodhi që për hir të këti pasurimit të çmendur duke vjedh mbi 100 sa milion euro për djegësin e Tiranës, për pasurimin e tij dhe të Edi Ramës, të firmoste vendime në emër të këshillit, të cilat këshilli s'i kishte marrë ndonjëherë, të firmoste vendime në emër të qarkut, të cilat qarku nuk kishte marrë ndonjëherë. Erjon Veliaj, prej 6 vitesh, vjedh dhe rjep qytetarët e Tiranës me një tarif 28 euro tonë në mbetjeve, ndërkohë që vetë kontrata e kompanisë së tyre përcakton se kjo tarif 28 euro do merret vetëm për djegjen e plerave, ndërkohë që ajo e kompostimit dhe depozitimit do jetë gjithsejt 11 euro.